Kiara Tito është pa dyshim fenomeni në rrjetet sociale. Ajo dhe Luizeli janë çifti më përfolur i momentit. Çdo veprim i Kiara Titos komentohet nga gjitha audienca e gjerë, në Shqipëri për jo vetëm. Së fundmi, ajo ka publikuar një video në Instagram duke shprehur falënderim për ndjekësit e saj në New York. Ai që mori vëmendje ishte komenti i Luizit, i cili u shpreh kështu: Vjera ta ka bërë o zemër. Ky koment i tij i la njerëzit ta lodojnë mbi këtë video, se mos ndoshta Vjera ja ka bërë me të vërtetë këtë dhuratë. Kam njerëzit më të mirë në botë që më duan dhe më mbështesin në çdo hap. Sot në New York Times Square, ju falenderoj nga zemra për këtë surprizë kaq të bukur. Nuk di si t'ju shpërblej. Shkruan Kiara në postimin e saj.